i izoluar nga bota e jashtme, por i angazhuar me punë brenda burgut të Dubravës. Ky i burgosur tash e sa muaj është duke bërë punën e bariut. Punë kjo që i është bërë rutinë gjatë ditës. A i tregon se sa janë ndihmon kalimin e kohës brenda burgut kjo punë që bën. Përpos detyrave në fermën e lopëve, të burgosurit që vuajnë dënimin në burgun korrektues të Dubravës janë të angazhuar në punë të ndryshme që i kryen gjatë ditës. Gjatë qëndrimit disa orësh brenda hapësirave të burgut, shihen me dhjetrat e burgosur të angazhuar me punë në hapësirat e jashtme. Ky është një i burgosur që përpos që është duke vuajtur dënimin, është i angazhuar edhe për të bërë kositjen e barit. Quhem Ferhat Mustafa, vim nga komuna e Vushtrrisë, jam që 2 vite edhe të huj këtu në burgun e Dubravës, mirë kalojmi, nuk është për të lavduar burgun, po si do ku t'jesh që të kalesh mirë, duke me konë i knaqën ku të qëtësh. Kalosh mirë. Pra, po shohim se këtu jeni duke bërë punimet me traktor kositjen e barit. A mund na tregosh sa është e vështirë puna që? Po, puna nuk është e vështirë, po është vullneti nuk është i madh, të kuptojmë gjithë. Nuk është vullneti i madh, po atëherë jemi në tipin e hapur. I përshëndes të gjitha institucionet e gjykatës që në tipin e hapur kur deni dënuar të punon është i gatshëm edhe për liri, atëherë na u ka mundësuar në tipin e hapur që me na arë kontratat e punës këtu edhe me dalë jashtë burgut me punu, gjumin marë me po në burg. Sa orë gjatë ditës i bëni punë? I bëjmë 3 orë para dite, 3 orë mas dite. Për pas punës kositës, pra që një të e bua aktuale, çfarë punë e tjera kryeni? Kemi kryer, sa i mi konë në tipin e mbyllur, kemi kryer si saldus, kom kryer 3 muaj. Zonja Haxhiu ne ka dhonë, ne ka dhuru ato certifikatat e saldimit, edhe atë nuk kemi nejtë, po kemi bëmë disa aktivitetet të ndryshme. Në gjdo sektor që nuk avon mundësia, kemi shkuar, se jo si të denuar, po kemë qujtë vetën si jemi të lirë në vendin të. Si është bashkëpunimi këto me të burgosur tjera, koordinoj për punët që i bani? Bashkëpunimi në tipin e hapur dhe tipin e mbyllur ka qenë shumë i mirë, mes gjithë të denuarve, nuk kam vrejtë e pas një denuar, shumë mirë kalujna, mirë mëngjes, natën e mirë, natën e mirë, në të gjithë të burgosurit, ashtu janë të gjithë. Të gatshëm për liri, ndodhin që ndodhin sen, po të shumë pajtue me gjithë sen që ndodhë dhe gjithë që të vjenë. E krejt këto punë, bikqyrën nga drejtori i agrokulturës në Dubravë, Miftar Ademaj, i cili të rëgonë për ndarën e ferma dhe punët që bëhen brenda burgut. I jeni në sektorin e agrokulturës në qendrën korrektuese, këto në Dubravë, pjesë të Sicilës ka në degë të veta që përfshin parimtarin, pemtarin, blektorin, edhe plus që kemi në vazhdim si të veçant agropuntorin me mekanizimin bujqësor, po ashtu edhe të traktorve në disponim. Gjitha punët cilat kryon, kryon përmes të burgosurve në të gjitha lamit. Sot këtu jemi në pjesën ku është berë kositja e saunës, ushqimit volimonaz, linëzimit, që veç në storje që e murët në vazhdim, dhe pas kësaj vje dhejte balimi, transporti dhe deponimi, ushqim i cili shuizohet për gjellet e firmave këtu në qendrën korrektuese në Dubravë. Në kuadrë të degës e blektorisë që në vete përfshin 3 firma, 2 të gjellëve firme në pulave, në kuadrë të saj është edhe thërtorja. Në thërtore egziston kërkesa e cila bëhet grupi tjetër punus në mbikësyrin e oficerit për siguri, po ashtu dhe të një komisionit veçant që i përcjell thërjet prej fillimit e deri në përfundim. Sa thërje bëhen gjatë
muajt, ose sa përfitojnë këto? Ndodhë që gjatë gjithë vitit të i kalohet numri mvarsisht prej gjithëve edhe mbi 250 apo 300. Brenda burgut e Dubravës, po ashtu ndodhet edhe firma e pulave, e cila posedon rreth 2000 sosh vezet, e të cilave përdoren për kuzhinën brenda qendrave korrektuese në tërë Kosovën. Këtu jemi në firmën e pulave, pjesë e sektorit e agrikulturës, numri i të cilave prej shtatorit e deri me tani është 2000, produktiviteti i të cilave këtë rast të vezëve përdoret për shërbimin në kuzhinat e qendrave korrektuese në nivel të shërbimit korrektues. Përpos që furnizohet kuzhina e burgut të Dubravës dhe shërbime tjera korrektuese? Po, gjitha kuzhinat e qendrave tjera të paraburgimit edhe korrektuese në nivel shërbimit korrektues, me vezë si pas kërkesave që rrjedhin për tyre, ne e bëjmë furnizimin. Sa të burgosur janë të angazhuar të një këtë? Në fermë të pulave janë të angazhuar dy të burgosur e mirëmbajnë fermën e pulave njëjtën kohë, paketimin, po ashtu edhe shpërndarjen edhe ngarkimin e tyre në momentin kur është e nevojshme të transportohen në përqendra tjera. Zëvendës drejtoresha e qendrës korrektuese të Dubravës, Zyra Fete Imeraj, ka treguar se janë rreth 300 të burgosur që janë të angazhuar në punë të ndryshme. Në qendrën korrektuese të Dubravës janë 300 burgosur të angazhuar në punë të ndryshme që ofron qendrën korrektuese të Dubravës. Të burgosurit gjatë ditës zbatojnë rutinën ditore, ku në këtë rutinë hinë aktivitetet ditore si rekreative, sportive. Janë të angazhum një numëri madhë i të burgosë në bujësi, sepse kemi një përmetet bukër të madhë, kemi një hapsirë të madhë, dikon rrëth 120 hektar tokë, edhe pjesa e madhë e kësaj tokë është e punushme dhe janë të angazhum të burgosë në bujësi. Puna është e drejtë edhe obligim për të burgosërit. Qëllimi i punës është me rujtë shprehin e punës, me zhvillu, dhe më thonë, profesionin, edhe me rujtë këtë shprehi, edhe me vazhdu edhe kur të lirohet. A e obligim kështë? Obligim është, po nevojat sa kemi të burgosën, njënë, dhe më thonë, me pas vendet punës ma shumë sa që kemi, po prafërsisht 50% burgosër jënë të angazhur në punë. Po, për kategorinë profesionale pagun 35 euro në mujë, për kategorinë teknike janë 30 euro, ndërsa për kategorinë mbështetëse janë 25 euro. Disa të burgosur ja shojnë hajrin burgut, pasi ata, si shtregon Imeraj, kryen trajnime profesionale të cilat pas përfundimit, qertifikohen dhe mund të vazhdojnë punën edhe pas kryerjes së dënimit. Qendra korrektuese Dubravës i ofron programe të risocializuese. Ndër këto programe risocializuese është shkollimi i të burgosërve, ku për momentin 29 nxënësa janë duke viju shkollimin e mesëm profesional. 7 prej tyre janë duke përfunduar maturën. Sa i përket programeve tjera janë edhe trajnimet profesionale. Trajnimet profesionale në qendrën korrektuese Dubravës janë si trajnimi për asistent administrativ, trajnimi për agjustator, hidroinstalus, kuzhinjeri, ndërtimtari, zdrogtari. Sot i përfundojnë të burgosur këto trajnime në disa profesione mund të angazhohen edhe në punë. Këto trajnime, këto certifikata që i marrin nga Ministria e Punës dhe Mirëqenie Sociale kanë shërbyer për shumë të burgosur që të punësojnë edhe jashtë qendrës korrektuese Dubravës. Po.